Ky eskalim nuk i bën mirë as kuvendit, as demokracisë, as qytetarëve të Kosovës që presin diçka tjetër. Sot është dashur fakt moralisht të tragjikën. Faktin për çështën morale të tragjikën edhe finon grup një proces i zgjedhur që do të sillte një qeveri gjithë përfshirëse. Si. Kush e ka ndalën medaljen? S'është e vërtet. Fotun e në sallë, kërë kjo pjesa këne është e tijle dhe lirë shumë kërë. Së është për ku kërkush atë, vijem të rinjë dy parë dhe kanë uzurpu e fëtëtorë. Kërkush, sepse e për shpif. Dhe bëj farë bislimja që kemi në negociatori tradative, doli e heqë një farë fotografia dhe e goditi me shishe një deputet për të kese gjujti me shishe. Ka që të ndonë? Andoni që një provoku për një vendusë? Po, provoku dhe randat, sepse karakteri tyne, ndërgjegja tyne, kjo në çka ka në skalu këta në bashkëpunim me Radio Qiqa, me kriminel, deklaruar dhe nga lista, nga Departmenti Amerikanë që bëhën listën e zezë, të shpallur terrorist nga vetë kjo qeveri, të ashtë i bashkëpunim me terrorist,